Në ditën e presidentëve, ish presidenti Trump dhe shoqëruesit e tij kaluan ngadalë mes protestës së thirrur nga mbështetës të tij përpara vilës në Palm Beach. Teksa ata thrisnin emrin e tij, Trump i përshëndeti nga makina, por pa e hapur xhamin. Të duam ishte shprehja që mbështetësit thrisnin gjatë gjithë rrugës, nga aeroporti deri në kompleksin e Mar-a-Lago. Ja vlente që u thuam deri këtu për ta parë. Ishte një surprizë shumë e bukur që na përshëndeti. Qindra mbështetës të tij mbushën bregdetin në West Palm Beach për të festuar atje ditën e presidentit, por edhe pafajsinë e provuar të Trump përpara Senatit. Ishte ajo që ne pristim. Trump nuk kishte bërë asnjë faj. Nuk kishte asnjë mënyrë për ta dënuar. Duheshin 2/3 e votave. Ai nuk kishte bërë asnjë krim. Madje ata nisën impeachmentin ndaj një ish presidenti. Kjo është isharake. Sipas mbështetësve, humbja e zgjedhjeve është thjesht largimi i përkohshëm i Trump nga politika, teksa mbani në duar kapele, flamuj e bluza me emrin apo fotografinë e tij. Ata i vodhën zgjedhjet, por ne do të rikthehemi më të fortë se kur.